Ju lutem. Ju lutem bani qetësi. Jam I pafuqishëm këtu për të zbatu kërkesat tuaja. Po, zoti Berisha. Kishte një marrëveshje në sipas të cilës nuk do të kishte asnjë fjalim dhe unë do t'i përmbajmë kësaj. Nuk do të komentoj marrëveshjen mbasi jam shprehur se ajo është një win-win story dhe kam bindjen më të thellë për këtë. Por do të them vetëm dy fjalë. Jam mjek dhe asgjë s'më shqit mua nga ndjenjat dhe psikologjia. Harrojeni këtë. Duke të dëgjuar ty, konstatoj një shpërthim xhelozie të papërmbajtur. Tani, si mjek do të të shpjegoj, si psikolog. Xhelozia është sentimenti që lind në dashuri dhe i cili prodhohet nga frika se personi I dashuruar preferon ta shti dikë tjetër. Këshilla ime, po njerëz jemi ne. Njerëz mendje jemi ne. Këshilla ime prapë medikale për ty është kjo, se më përmallove blush kur recitove Nolin. Aty më përmallove pak se e kuptova që ka filluar me të duk vetja dhe fanol. Po mirë, është e drejta jote. Por tani këshilla. Mos harro asnjëherë. Është e vërtet që dashuria lind xhelozin, por xhelozia shkatron dashurin, prandaj me karar se qëllimi yt është të kthehesh aty nga dole. Atëre, vazhdojmë me dashuri dhe pa xhelozi, votojmë se. Hapim votimin për prezencën, ta bëjmë edhe një herë.